Ποιος που να είμαι. Εδώ, με το σούμ τον εχαλιάσιο γκρό είμαι με τραύμα. Σε κουτίμ θα μας πιτώ από εκεί με. Ούλα να ασχαλώ από ακόμα βέβαια. Προσικό είναι όλο να δεν τάκες. Και επάσαι να... Ναι μέτια. Επάσαι δεν είναι μέτια, επάσαι ένα τηλεφόν και μάθα διαλυβόκουν μου. Ο παλιακούς. Ατέρε, καμπτώνιο δεν τούτ νάς, το καπαστρό δεν μπορεί. Σου μπήτω και έτσι. Μου μπήτω σου και έτσι. Πρα, δε θύσω θα μια μου αγγά προμπιούτια, δε μπανέσαν τούαρι vazhdon po indes tu at pjesa e madhe e madhe ore dive janë heshtur. Ti e kuptove që parë mohabetin e djalit të vogël timi që un kam marr lavatëshe me qira. Dy, do të them, pas një muaji dy lavatëshe për la rroba, se me çfarë la rrobat. Detyrimisht ai biznesmeni më tha kujtim po të ta me qira tha. Ai tha, sa të ndihmoj bashkia, po tash mos po mbaj madhe. Bashkia sa po jo sa po ju ndihmon. As, shiko, falen, për të thash parë, falen loroja të kryetarit rajonit, Skelin, oh. Që më ka arë në ushqime këtu, të paktën edhe mbreti që ishë mbret, zdo gjithë i falë, e pranohën. Edhe unë i pranova, nuk e kundështova. Adhje, biles më nuk e di, ditë s'kam qëmë fare në shpi, ka arë me atë kryjë që të kujqë këtu, ka pru ju pako, se më tha në usge, kujtim të amore, vi në shoku jo, më tha mua pru ju pako në kryjë që të kujqë. Dhe i kishtë në sëstime personi, që kjo është gruaj që është mbytur në moradia. Po, kjo është vetë një ndimë që më kujtarë dhe ushqime? Ka që jo, asë një lojnë ndima tjetër, vetëm ushqime. Më ka nga tre erë, i falë në dorej atë zotrinë që punon rajon atje, djali, se e fundi fare ishte djali miku tim. Qëfar kërkon sot këti? Ju jeni vetë një në punë? Jo, jam pa punë, ta një moment, jam pa punë, se nga që ndodhi nusja ime me këtë me traumën e që unë më shkëpëta fare nga puna. Punoja si pa sigurive, pa e popje, pa e gjë, asë në vëjgjë. Edhe kam një 5 ditë, po e një shpirë, dhe mere me shpirë më shumë, edhe me dhe nevojë që kam së mohë rivalitë. Të në asim dim në mjekësore, më thëmë për bashorë të një dim, fare, fare, jo, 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 shko, të them realitetin, nusja ime dhe që ndodhet në mbikëqyrin e psikologës, private. Është një hirvim, kjo një unë, edhe me në pjotë mosër. Që duhet ishe nga shteti, ju kështë? Nga shteti, po. U ku ta në ku është? Ske po në hosh? Nuk e, zyrat janë, po të kuj se... Pra, shkon në ke vajtë në bashki? Sot të më gjesë kam qenë në bashki, në orën nëndë e gjusë kam i kështë andeja në bashkia. Se e pas që s'povinde kryetari atje, e këpëve që parë vetë, e morën telefon, se abi telefonin. Kjo besim se do të ketë një zidhje? Nuk e di tash unë, vetëm tash zidhja është tjetë gjë. Ka zidhje, zidhje. Aty. Po i them gjithë kërëtari bashkës dorës. Të kam bërë një dokumentacion që e ka prokuroria Tiranës. Dhe nuk mund të ndjekë më. Këtë prokurori, këtë dokumentës në nipin e në duar dhe nipi tim, gajtë e motrës, që i kanë Tiranë atje, dhe më tha, da jo, më tha ma, dhe në datë 15. Së të ndimua, tha, do apet tira formula. Qëfar të ndodhë? Ne këtë ishim të kamë? Nuk e ti të ishim, që anë ndodhë. Për qëfar është kjo... Ky dokument është me denancim që bëj una. Që keni përnë e kërëtari bashkisë? Po, e kërëtari bashkisë, a i tjeti që është unë kërëtar që është ati, që e anashkallojnë gjerat. Mos e anashkallojnë gjerat. Ku i një kërëtar vinë ati që analdi, ndimojeni. Mos e rinjë bas dorës. Ka familje tjera vëtim në nuk e dita që ju në atë ditë kalova të rohëm, kam dalë biles në orën 5 të mbazites, në basi eri nusja në shpi, kam dalë 5 të mbazit masinu në shpi, kam dalë panot shkutra dhe kam shkuar për qetsua për pli kafe, për balë mas gegës. Piva kafe atje, se o bita i lokalit, po ti im të amë shnem, të amë, lere të ashtë të kamarë, të ashtë një traumë të ashtë në ditë. Atje, të flonë nusja ime në divan atje, në atë mënyrë, vje keqë. Dhe divani ka marrë në një 20.000. Ja morën njëzë, i ka marrë telefon mes në atës e më tha, shko dhe garajni, merë divanet. Vate morë divanet, i futa shpi vrëna. Dhe sot shpi është bosh. Vazhë një